Ne kemi gjetur Kosovën pa asnjë kontratë për vaksina dhe pra pa asnjë vaksinë, do ta themi, pa, do ta konstatojmë, mbase është vendi vetëm dhe unë mendoj që është vendi vetëm në rajon i cili kishte filluar 3 mujorin e dytë të këtij viti pa asnjë vaksinë. Pas një vaksin. Deri më tani kanë kaluar numrin mbi 100. Vetëm që edhe këto që erdhën formë donacionet kanë qenë negociuara më herët. Pra, jo që janë pjesë e negociimit të kësaj qeverie. Jo, pjesa e parë, kontingjenti i parë ka qenë e i negociuar. Edhe kjo i Bashkimit Evropian. Nuk jam i bindon, por nuk ka shumë rëndësi. Është pozitive që kanë, le themi, edhe vazhdimësi të proceseve. Por flasim për rezultatin final të një aktiviteti. Kosova ka qenë vendi vetëm që nuk ka pasur asnjë aranzhim për furnizim me vaksina zyrtar. Nuk ka pasur dhe nuk ka pasur asnjë furnizim. Deri më tani në 55 ditë qeveria Kurti ka arritur të sjellë mbi 100.000 vaksina në Kosovë, natyrisht pa korrësi në kuptimin e arritjes së vaksinimit të popullatës, se janë të blera, janë donacion. Korrësi, se në kuptimin del në pa zotësia e qeverisë. Po jo, zotësia është edhe të arrish me përfitu e donacione, bile thellë është dhe temi edhe interesit dëfisht, kur sigurohet që edhe nuk shpenzot paraja. Vetëm që kjo donacione nuk për i përmbush kërkesat e shqiptarëve. Do mos do, por ajo që po themë është nuk në raport me nevojën për vaksina, nuk mendoj që duhet të shtrohet diskutimi se janë të blera, janë donacion. Ato janë të rëndësishme që të sigurohen. Edhe është punë e madhe që bëhet për të siguruar qofshin donacion dhe qofshin të blera. Ne, si që kemi thënë në program, synojmë që 60% të popullatës nga kategoritë e parapara për të vaksinuar, ti vaksinojmë dhe në fund të këtimit. Po tash me këtë dinamik, si që është tash, edhe këtë vendosë të theksi, pra është shumë shtirë të arritë 60% të popullatës dhe në fund vitit. Mund të jetë shtirë, por ne besojmë që është mundur, dhe do të dëshmoj, le themi, armja. Dhe ta të shmejkë. Natyrisht, gjithmonë po flasëm në një situatë normale nëse nuk ndodhë diçka e pa parashikushme dhe në nivel global përsa i përket qoftë pandemisë, qoftë prodhimit të vaksinave. Por në kuptimin e përkushtimit, ne konsiderojmë që edhe në këtë situatë, jo që është mundër, por do të përmbushet vaksinimi 60% të popullatës nga kategoritë e para-para. Unë do të ishte në 55 ditë të siguruar kë numër i vaksinave, së shpejti do të vinë të tjerat, së shpejti do të vinë edhe nga furnizimet lehtësimi i kontratave që do të përmbushen, por është në drejtim të durë dhe të mirë. Mirë do të ishte që ne të kishim kontratat më herët si Kosovë, sepse çështja e vaksinimit dhe menaxhimit të pandemisë nuk do duhet ta trajtonim kështu në mënyrë të izoluar mbi bazën partijake.